një atë edhe më ka qirë azi kanë shkruar, po kanë qenë poezi, po libër ka po kanë qenë poezi për tu recituar nga vajzat e shkollës, pra nuk kanë qenë për një libër se ti nuk ka bësh kurboton. Jo, vetëm kushtuan ose në gazetat. Kurboton libër. Jo në të gjitha rastet. Po, normalisht. Sa duash të zbësh shkrimtar asnjëherë, po. Prandaj, dakord, dakord. Në rregull. Prandaj thash që edhe Mota Qirazi kanë shkruar poezi, po i kanë shkruar për nevoja, si thua, pragmatike të pragmatike, patriotike. Ato festat, aktivitetet që zhvillonin në shkollë. Po, po. Kështu që ndërsa krimtaria e Mosenek ka kalar, ka kalar të shkruajë gjë tjetër. Është poezia, sidomos poezia patriotike atëherë gjithë uleshin shkruanin tekste këngësh. Për hymnin e Kongresit Manastirit. Hymnin e Kongresit Manastirit kush e ka bërë? Sebastia ka bërë. Tekstin dhe muzikën. Edhe muzikën? Po. Të shkronjë e Shqipe, është kënduar dhe i vonë, ndoshtë edhe egziston akoma. Shqipëria dhe i dashër, apo jo, gërma turqe edhe greqishte ne si duam, no? Ajo, leti mbajnë ato për vete, kemi tonë ato. Po, kjo është kënga? Kjo është Sebastis? Ajo është kënga. Kjo është e këndonim zdo 7 mars në shkollë. Nuk e dja këndohet, no, po unë bajmë në kam kënduar. Krasniqi, falemderit për ndërhyrjen.